kam një pritë mundësin që të marrë zotim për bashkët qatë në zyrën e rinis evropiane, me këshidin e rinis evropiane të Kosovës, janë zotim që burojnë nga përgjësit që i kemë, po që këte jenë edhe ma konkret kështu për mes deklaratës sonë për bashkët. E para është kjo një thirje, një premtim, një zotim publik që do t'i bojmë zidhje qytetarëve të venit këtu. Pa, zotimi është publik, por edhe një zotim qeverisë, është një mobilizim qeverisë, si gjitha instancave, që zidhjet për jetë, ato zidhjet që i revi ju në shkon me i kërkuve, në vene tjera do t'i kryojmë këtu. Pra kjo është përgjigja për këte.